Gazmend Bardhi i kërkon kreut të spakut Altin Dumani të hetoj Olsi Ramon për dosjen Xibraka. Kreu i grupit parlamentar të PD-s Gazmend Bardhi i kujton Dumanit se tashmë i ka në dorë provat që i ka dorëzuar dy ditë më parë dhe pa humbur kohë duhet nis hetimet për përfshirjen e vllajt kryeministrit në laboratorin e kokainës në Xibrak. Bardhi i përgjigjet dhe kritikëve pas këtij denoncimi të bujshëm. Janë shumë argëtuese këto teoritë konspirative që merren me gjithçka që ekziston përveç të vërtetës. E vërteta qëndron në kërkesën time zyrtare të dorëzuar në SPAK për nisjen e hetimeve ndaj Olsi Ramës. Faktet e publikuara ngren dyshime të arsyeshme për përfshirjen e tij në çështjen Xibraka për trafikun e drogës. Të apasionuarve pas teorive të sajuara dhe të dështuara konspirative uroj gëzuar një prillin sepse vetëmgënjeshtra u ka mbetur si arma më e fortë, por sa do të përpiqen që me shkrime, statuse, kronika, komente të zhbëjnë lidhjen e Olsi Ramës me grupin kriminal të kokainës, timsi dhe dosja janë aty, as nuk të lënë të gënjesh, as nuk të lënë të sajosh, thot Bardhi. Arrestimet e fundit të SPAK-ut për Ilir Metën janë thjesht show për të mbuluar skandalet e Edi Ramës. Rri urtolike se po të përdorin dhe ty për të njëjtën kauzë dhe po digjesh kot. Për Ilir Metën, arrestimi i zyrtarëve të Bashkisë së Tiranës, por edhe të tjera arrestime me urdhër të SPAK-ut janë përpjekje e Ramës për të krijuar perceptimin se po luftohet korrupsioni në vend. Ai thotë se Rama është në agoni pavarësisht se përdor figura të opozitës. Ashtu si Berisha edhe Meta mendon se SPAK-u është vegël në duart e Ramës. Sigurisht arsyeja dihet e ka të njëjtë me Berishën, duke thënë kështu argumentojnë dhe personale me drejtsin. Historia e drejtorëve, ministrave, ish-zëvendës kryeministrave dhe kryetarëve të bashkive është një histori bedelësh. Dihet që në krye të gjithë piramidës është Edi Rama dhe SPAK është një instrument i Edi Ramës. Sa herë që plasin skandale, përpiqet krijoj iden se po goditet korrupsioni, thot Meta. Konkretisht, edhe pse nuk e thot dot fjalë për fjalë me skandal, Meta i referohet denoncimit që u bë për vllain e kryeministrit Olsi Rama si lidhur me dosjen Xibraka. Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimet për kallëzimin e Ilir Metës për vjedhjen e harddiskut në zyrat qendrore të Partisë së Lirisë. Prokuroria ka pun tani se duhet të hetojë në disa pista. Për shembull, mund të hetojë piston që kjo është e realizuar nga vetë Ilir Meta dhe të tij për të zhdukur gjurmët e krimeve për të cilat është nën hetim familjarisht në SPAK. Pistë tjetër mund të jetë edhe që ja kanë grabitur, patjetër, por janë disa indicie që i mshojnë më shumë pistës së parë, sepse Monika Kryemadhi ka nisur shitjen dhe fshehjen e pasurisë, po ashtu nuk të bën sens fakti që dikush të jetë interesuar për harddiskun e Partisë Liris. Pastaj nga ana tjetër kemi hetimet intensive të drejtësisë si edhe zbarkimin e vet byros kombëtare të hetimit në zyrat e Partisë së Liris pak kohë më parë për të rënë gjurmët e provave për dosjet që janë në hetim. Belind Kolliçi denoncon skemën korruptive të 5D Konstruksion me drejtorët e arrestuar të Erion Veliajt. Në një deklaratë për mediat, Kolliçi thotë se SPAK duhet të thellojë hetimin për grupin e strukturuar kriminal në UKT, ku ai bën thirrje të hetohen hotelet e ndërtuara në dhërmi. Ai thotë se Erion Veliaj është pronari faktik i internatorit të Tiranës dhe se nëse hetimet thellohen më tej do të shkojë edhe te Këshilli i Ministrave. Kolliçi paralajmëron të tjera fakte e prova në vazhdim që do të thellojnë edhe më shumë skandali në fjalë. Ditët në vijim garantoi qytetarët shqiptar se do t'ju sjellin fakte të reja për organizatën kriminale që ende vijon të strehohet brenda mureve të tempullit korrupsionit në Shqipëri, Bashkisë Tiranë. Ndaj gjej rastin sërish të theksoj se qeveria teknike dhe zgjedhjet e lira e të ndershme janë e vetmja kurë për ta çliruar Shqipërinë nga korrupsioni galopant i organizatës kriminale Rama Velia, i thot Kolliçi. SPAK po palos një nga një drejtorët kryesor të Bashkisë së Tiranës, por vjedhjet nuk po ndalen. Javët e fundit po krijohen rrethana dhe kopsiten letrat për të finalizuar një afer korruptive para së cilës ajo incineratori të Tiranës do të duket modeste. Skema është e ngjashme me 5D, por e frikshme në përmasa financiare. Disa drejtorë të Bashkisë Tiranë, bashkëpunim me organizatën mafioze Ndrangheta, përmes Eko Tirana, po tentojnë të marrin monopolin e pastrimit të Tiranës për 30 vite. Eko Tirana në bashkëpronësi të mafiasë italiane dhe Bashkisë Tiranë nuk ka kapacitete. Por Eko Tirana merr aktualisht miliona euro nga bashkia për gjoja seleksionimin e mbeturinave, një shërbim që nuk e kryen. Me këto para po blen kazan të vjetër me qëllim të marr monopolin e pastrimit. Përmes këtij operacioni korruptiv synohet përvetësimi i 10 milion eurove. Meqense Ndrangheta ka 49% të aksioneve të Eko Tirana, paratë përvetësuara mund të largojnë lehtësisht jashtë vendit, të investohen në pasuri të paluajtshme ose të përfundojnë në offshore. Për të realizuar këtë skem korrupsioni, Këshilli Bashkiak ka marrë një vendim që monopoli pastrimit i jepet Eko Tiranës, por vendimi nuk po zbatohet nga frika e SPAK-ut. Askush nuk po firmos pasi e di përfundimin. Burgu nuk është i lehtë, aq më tepër kur shoqërohet edhe me sekuestro pasurie. Disa ditë më parë në SPAK është depozituar një kallëzim penal për këtë aferë korruptive në tentativë. Teksa SPAK po bën gati prangat, ka ndodhur diçka që as nuk mund të imagjinohej.
Në regjistrin e pronarëve përfitues të Eko Tirana, mbiemri i përfaqësuesit të Ndraghetës së shënuar Stefano nuk e di Gazali. Vetëm ky fakt që është reflektim i tmerrit nga prangat dhe transparenca i mjafton SPAK-ut për të nisur një val të re arrestimesh. Jo vetëm kaq, por pas fshirjes së generaliteteve të pronarit përfitues, kompania AGSM Holding Albania, që kontrollon 49% të Eko Tirana, ka bërë letrat e falimentimit. Pas emërimit në qeveri, Olta Gjaçka i është futur gjerësisht bizneseve që lidhen me asetet dhe fondet e shtetit, duke siguruar pasuri leje ndërtimi e miliona euro nga fondet publike, pa çka se ligji për konfliktin e interesit e ndalon të përfitoj ajo dhe familjarët e afërt, por Olta Gjaçka, të cilën ish bashkjetue si Olsi Rama, e solli në Shqipëri për ta bërë deputete, ministre e të pasur, tashmë renditet te kasta investitorve strategjik dhe pombrohet nga Babloku për të mos ju hequr mandat atjet mos përballet me drejtsin. Ajo ka kompaninë ndërtimi AGÇ SHPK, resor Drimadhes Luxury Suitsis në Himar, dhe ferm vreshtash, fabrik pijesh e bujtin Melesin SHPK në Leskovik, si dhe agjensi doganore Elite Brokers 2020 në emër të të vëllait Andi Gjaçka, e tre biznese juridike, e tre biznese zyrë noteria, avokatie, konsulencë juridike në emër të mamas Natasha Gjaçka. Por strategjikja Olta Gjaçka ka dhe një kompani importi e tregtimi ilaçesh, të quajtur Unifarma SHPK, me qendër në Kasharte, e cila bashkëshorti Artan Gaçi ka 50% të pronësisë, ndërsa 50% e ka miku i tij Lir Shehu. Kjo firmë ilaçesh e materialesh mjekësore është krijuar më 9 tetor 2017 ose afro një muaj pasi Olta Gjaçka u emërua ministre e mbrojtjes, ndërsa 2 muaj pas emërimit shtoi me 40% fondin e furnizimit me ilaçe në shërbimin mjekësor të ushtrisë. Si me shkop magjik, gjiroja vjetore e kompanisë Unifarma SHPK e Olta Gjaçkës arriti 1.9 miliard lek në vitin 2018 dhe 2.2 miliard lek në vitin 2019, ndërsa në vitin 2023 ka arritur 3.7 miliard lek me fitim vjetor 930 milion lek. Më 12 shkur 2024, ministri Tauland Balla shkarkoi drejtorin e pasurive të sekuestruara Adrian Koni pas një raporti të KLSH-s për 110 milion euro humbje shkaktuar shtetit nëpërmjet zhdukjes, nxjerrjes jashtë përdorimit dhe shitjes e dhënies me qira të këtyre pasurive. Në vend të çakallit Adrian Koni, që duhet ishte në burg drejtor të agjencisë së pasurive të sekuestruara e konfiskuara, ministri Balla komandoi Driz Haxhiajin, që ka dhe detyrën drejtori politikave të rendit dhe sigurisë publike në Ministrinë e Brendshme, për të zbuluar të vërtetën e fshehur të Driz Haxhiajit. Ton të hapen dosjet e aktivitetit dhe integritetit të tij në vitet kur ishte drejtori i zbulimit në Ministrinë e Mbrojtjes, vendos rektori i Universitetit Skënderbej, atashe ushtarak në ambasadën e Shqipërisë në SBA, drejtori operacioneve dhe stërvitjes në shtabin e ushtrisë, rektori i Akademisë Mbrojtjes e të tjerë. Ndërsa në muajin dhjetor 2018 Idris Haxhiaj u këshillua të largohej nga Ministria e Mbrojtjes dhe gjeti fiet me ish kolegun e mikun ministër Sander Leshaj për t'u katapultuar dhe filluar një biografi të re te Ministria e Brendshme, ku emërua drejtori politikave dhe strategjisë gjive për rendin e sigurisë publike dhe ku vazhdon të jetë akoma. Por një muaj më parë ministri Balla i ka besuar Idriz Haxhiajit edhe administrimin e pasurive të sekuestruara e konfiskuara, kur në këtë ministri ai ka një dosje të hapur me indicie denoncime, prova hetime nga ish SHÇB-a për vjedhjen e fondeve të BE-s. Tani Idrizi të famshëm i ka rënë në dorë dhe tepsia e pasurive të sekuestruara, ku Vesi, Nepsi dhe babzia e kanë nxitur të bëjë pazaret e para me këto pasuri që drejtësia ja sekuestron botës së krimit. Ka zëra se drejtori Idriz Haxhiaj ka lidhje familjare me Sali Berishën, prej të cilit ka bërë karrierë të lartë dhe po ja shpërblen me pasuritë e sekuestruara, duke i lejuar dhëndrit malltezje e ortakut ndërtues Fatmir Bektashi të shesin pa pengesë pallatet e kompleksit Mangalem 21 në Tiranë, pa i marrë detyrimin 100.000 euro në muaj. SPAK-i sekuestron pasurinë antarëve të grupit të drogës me në krye baronin Gëzim Çela. Një dyqan dhe dy apartamente me vlerë mbi 400.000 euro në emër të Miranda Athardorit, ish gruaja e Çelës. Pasurinë në llogari bankare në shuma të konsiderueshme në emër të vëllait të Gëzim Çelës, njësi tregtare e një sër automjetesh luksoze të markave të ndryshme. Kryeparlamentarja Lindita Nikolla, presidenti Bajram Begaj, shtetar, zyrtar, opozitar dhe selit diplomatike në Tiranë përkujtuan sot 15 vjetorin e Shqipërisë në NATO. Për Nikollën, Shqipëria është një antare aktive, vendosur dhe besueshme e aleancës sot. Për presidentin Begaj, antarësimi në NATO është një nga datat më të rëndësishme të historisë sonë kombëtare. Shqipëria 15 vjet në NATO. Ambasada e SBA-ve në Tiranë përcolli sot një mesazh të rëndësishëm në kujtim të asaj dite jetike për vendin tonë. Ambasada amerikane thotë se zhvillimi i Shqipërisë në një partner dhe atë të besueshëm ka qenë jashtëzakonshëm. 15 vite së bashku, udhëtimi i Shqipërisë me NATO-n, që nga antarësimi në NATO në 2009, zhvillimi i Shqipërisë në një partner dhe aleat të besueshëm ka qenë vërtet jashtëzakonshëm. Sot Shqipëria ka siguri, stabilitet dhe qëndrueshmëri. Sot Shqipëria ka NATO-n, së bashku ne qëndrojmë më të fortë.
edhe shumë vite të tjera si aleat në NATO. Më 1 prill 2009, Shqipëria u banëtare me të drejta të plota në NATO pas përfundimit të ratifikimit protokollit të antarësimit nga të gjitha vendet aleate dhe depozitimit të instrumentit të aderimit në NATO në Departamentin e Shtetit që është edhe mbajtësi ligjor i traktatit Washingtonit. Kontrolli i lartë i shtetit ka zbuluar parregullësi të shumta në shërbimin diplomatik shqiptar. KLSH ka bërë një auditim në Ministrinë e Jashtme gjatë kohës që në krye të saj ishte Olta Gjaçka, ku rezultojnë probleme me rekrutimet si dhe abuzime nga selit diplomatike. Nga auditimi rezultoi se kur ajo drejtoi nga Gjaçka janë bërë 24 emrime në përfaqësi diplomatike, por në 22 prej tyre nuk arsyetohet pse këto kanë qenë rasti veçantë dhe ose lloj në njohurive dhe ekspertizës që zotrojnë personat e emruar sipas specifikatave të pozicionit të emrimit. Po ashtu janë bërë konstatime se si u mbajtën deri në 9 vite pa mandat shumë ambasador. Gjithashtu nuk ka pasur kontrole dhe nga ata kanë bërë siç do qejfi. Po ashtu kontrolli i lartë i shtetit ka zbuluar abuzime me qirat, me transportin, me hotelet dhe gjithçka tjetër. KLSH ka konstatuar abuzime me tenderet dhe ka gjetur pafund parregullsi. Federata e opozitës së bashkuar nuk qenë ka bashkuar mirë, nuk e themi ne, por e thot Agron Duka. Kreu i Partisë Agrare Ambientaliste zbulon se akoma nuk janë marrë vesh me njëri tjetrin dhe këtë javë do t'ulen për të folur e për të dakordsuar nëse do mund ta bëjnë një gjë të tillë sigurisht. Madje Duka zbulon se këta nuk qenë kanë marrë vesh as për pikën kryesore, kodin zgjedhor. Sa i takon ftesës për bashkim, kreu i Partisë Agrare Ambientaliste vën në dukje se një të tillë ka pasur edhe për kreun e PD zyrtare Lulzim Basha. Derisa pjesa më e madhe e opozitës strukturon këtë federatë rithemelimi, nuk është shprehur për kodin zgjedhor. Do të thotë se nuk ka efekt të dalim nëse nuk jemi të dakordsuar fundi i kësaj jave, edhe rithemelimi do të ketë qëndrimet e veta sa i përket reformës, nëse do të jemi në një mendje kemi menduar të vijojmë takimet në bazë. Do krijojmë një farë sinergjie edhe me bazën. Ka patur edhe probleme të tjera siç janë komisionet, por ajo që na bashkon apo na ndan janë qëndrimet për reformën zgjedhore. Nëse dakordsohemi, drejtohemi së bashku njerëzve në bazë. Ftesa jon ka qenë për të gjithë aktorët opozitar përfshirë edhe Bashën. Basha para disa ditësh bëri një tryezë dhe ne çuam në kryetarin. Njëherë u mor si aleancë, por nuk qe e tillë, se patëm ftesë dhe thjesht nuk refuzuam. Kur nuk dim se kush do të jetë kodi zgjedhor, po bëjmë çdo përpjekje për të bashkuar faktorin opozitar. Aleanca për zgjedhje kushtëzohet nga kodi zgjedhor. Në momentet kur kodi qëndron kështu për me listat hapura, ne partitë e vogla do dalim me listat tona, thot Duka. Investimet direkte të huaja kanë shënuar një tendencë rritëse si në 2022-shin ashtu edhe në 2023-shin. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë kanë bërë të ditur se në vitin 2022 fluksi i investimeve të huaja ishte 1.37 miliard euro me një rritje rekord prej 33% në raport me vitin e mëparshëm. Tendenca zgjeruese vijoi edhe në 2023-shin, por me ritme më të ngadalta. Në 2023-shin investimet e huaja arritën një tjetër rekord prej gati 1.5 miliard eurosh, por rritja ishte më e dalt me 8.7%. Pavarësisht rritjes rekord të investimeve në 2022-shin, numri i ndërmarrjeve të huaja në vend shënoi rënje. Sipas të dhënave të tjera të Instat, numri i ndërmarrjeve me 100% kapital të huaj ishte 4.934 në vitin 2022, me një rënje prej 6.1% ose 316 ndërmarrje të mbyllura që janë larguar nga vendi. Pesha e ndërmarrjeve 100% të huaja ndaj totalit ka rënë në 2.4% në 2022-shin nga 2.9% një vit më parë. Italia është vendi që kryeson për numrin e ndërmarrjeve që shtetasit e saj hapin në Shqipëri me 44% të totalit, me rritje 4% me bazë vjetore ose 2171 subjekte. Ndërmarrjet nga Italia janë përgjithsisht të vogla dhe në sektorin e shërbimeve dhe fason. Në vend të dytë janë supermarket nga Kosova me 356 ose 7.2% të totalit, numri i tyre ra me gati 10% në 2022-shin. Deri në vitin 2021, investimet e huaja udhëhoqen nga punime të mëdha si gacjellësi TAP dhe hidrocentralet e Devollit dhe Ashtës, të cilat tërhoqen dhe kompani të tjera që ishin nën kontraktore. Në 2022-2023, ato u zëvendësuan nga flukset e larta të blerjeve të pasurive të paluajtshme nga të huaj, të cilat nuk kërkojnë hapje kompanish që do të sillte dhe hapje të vendeve të punës dhe rritje të vlerës së shtuar në vend. Sultanit i dridhet toka nën këmbë. Turqia e refuzon për herë të parë pas një pushteti të gjatë të kthyer në perandori. Zgjedhjet vendore të së dielës prodhuan një realitet të ri në Turqi. Regjimi i Recep Tayyip Erdoganut tund nga themelet pasi opozita turke fitoi bindshëm qytetet kryesore e më të mëdha të Turqisë, gjë që nuk ndodhte prej shumë vitesh. AKP e Erdoganit fiton në 24 qytete nga 39 që kishte në vitin 2019. CHP-ja e opozitës e Kremi Mamoglu fiton 36 bashki, përfshir dy kryeqendra
qendrat, Ankara dhe Stambol, duke hyrë në disa bastione të partisë së pushtetit. Në rang vendi partia e opozitës fiton 37% të votave kombëtare, krahasuar me 36% për partinë Erdogan, duke shënuar fitoren më të madhe elektorale të CHP-s që kur Erdogan mori pushtetin 2 dekada më parë. Ekrem İmamoğlu tashmë shihet si mbreti që do t'i zërë fronin Erdoganit shumë shpejt. Shpartallimi i 2019-s për Stambolin ju shumë fishua këtë herë Erdoganit. Ky i fundit në një reagim të parë pranoi humbjen por shtoi se 31 marsi nuk është fundi për të dhe të tijit. Rotacioni de facto në Turqi bëri sot xhiron e mediave ndërkombëtare. Lajmi se inteligjenca ruse fshihet pas sëmundjes sindroma e Havanës, agjentëve të FBI-s, CIA-s dhe zyrtarëve amerikan, bëri sot xhiron e mediave ndërkombëtare. Zyrtarët amerikanë në mban botën u prekën 2 vite më parë me një sëmundje me simptoma marramendjesh. Zyrtarët amerikanë në mban botën u prekën 2 vite më parë me një sëmundje me simptoma marramendje, dhimbje koke e zhurmë të fortë veshësh dhe pas hetimeve arrihet në konkluzionin se autore është inteligjenca ruse. Sëmundja e pashpjegueshme shkencërisht që shkakton migrenë, të përzierë, humbje të kujtesës dhe marramendje pretendohet se është shkaktuar nga inteligjenca ushtarake ruse, e cila mund ketë shënjestruar trurin e diplomatëve amerikan me armë zanore. Hetimi për gati një vit është kryer nga The Insider në bashkëpunim me 60 Minutes dhe Der Spiegel, të cilat akuzojnë njësinë ruse GRU 29155 për përdorimin e mikrovalve ose ultratingujve kundër personelit të qeverisë amerikane dhe disa antarëve të familjeve të tyre. Mirë po me njëherë reagoi sot Kremlini, ku si gjithmonë mohon autorsinë edhe në këtë ngjarje. Kremlini hedh poshtë një raport se inteligjenca ushtarake ruse mund të jetë pas sindromës së Havanës, që ka prekur diplomatët dhe spionët amerikanë në mbar botën. Kjo nuk është as pak një çështje e re. Për shumë vite çështja e të ashtu quajturit sindroma e Havanës është egzageruar në shtyp dhe që në fillim është shoqëruar me akuza kundër palës ruse, por askush nuk ka publikuar apo paraqitur askund prova bindëse të këtyre akuzave të pabaza. Pra të gjitha këto nuk janë gjë tjetër veç se akuza të pabaza mediatike, thot zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov. Kreu i Kishës Ortodokse Ruse Patriarku Kirill i hedh benzin zjarrit dhe thot se lufta e Rusisë në Ukrainë është e shenjtë. Ai akuzon Perëndimin se ka rënë në satanizëm. Në një dokument të ri ideologjik dhe politik, Kirill e quan operacionin ushtarak special të Putinit një fazë të re në luftën e popullit rus për çlirimin kombëtar në Rusinë Perëndimore, duke u referuar Ukrainës lindore dhe juglindore. Kirill shpjegon pretendime duke thënë se ushtarët po mbrojnë Rusinë e shenjtë dhe botën nga sulmi i globalizmit dhe fitoria e Perëndimit i cili ka rënë në satanizëm. Patriarku pohon se lufta në Ukrainë do të përfundojë me Rusinë që do të marrë ndikim ekskluziv në të gjithë territorin e Ukrainës moderne dhe duke përjashtuar çdo qeveri ukrainase që Kremlini e përcakton se është armiqësore ndaj Rusisë.